E nisim këtë edicion me lajmet e fundit nga vatrat e zjarre që kanë shpërthyer në disa fshatra të Kosovës e që fatkeqësisht po vazhdojnë të përhapet edhe në këto momente kur po raportojmë. Pak më herët në fshatrat e Suarekës ka qëndruar dhe ministri i mbrojtjes Armand Mehaj, drejtësa në shurjen e zjarreve po ndihmon edhe FSK-ja, krahas ekipeve të zjarrfiksve, policisë së Kosovës, ndërmarrjeve publike dhe ndihmës me helikopter që po e japin pjesëtarët e KFOR-it në shurjen e zjarreve. Aktualisht duket se situata më serioze mbetet në Shtupeç të Pejës dhe në fshatrat e Suharekës. Temperaturat e larta dhe era e fort kanë nxjerrë sërish jashtë kontrollit zjarret në komunën e Suharekës. Në Vranic, në lagjen e Raqve, një shtëpi banimi është djegur. Ky rast ka qenë edhe në pranverë. Kemi banderin e fundit, ku kemi në livat, edhe nuk kanë ardhur me pasur terenin ata. Ka lisa, edhe telat, tash, ku ka fillu që kjo frema, janë bashkue. Edhe kanë formu sigurisht cica, edhe ata kanë ardhur poshtë, o konë bari, o konë s'ka pas për 2 minuta që kanë kohë. Në vendngjarje ka dalë ministri i FSK-s Armand Mehaj, i cili tha se po punojnë me të gjithë kapacitetet për ta vënë në kontroll gjendjen, jo vetëm në Suharek, por kudo ku ka zjarre. Kryetari më informoi më thellësisht përmes kryeministit të dakordim se do vi jashtë, ta shon terren këtu në Suharek. Ne me kryetarin tash jemi dakord. Dje kem pas tani tokë. Po kanë ardhur këtu, kanë thonë s'keni nevoj, gjendja është në kontrol, po tash përmes kërkesës të rejape do të rëgojnë një tokë. Unë i kësha apelu të populata, se mos i vijet për shtetit Skandinave, prej mujtë maj dhe një shtator, e është i përfizu me edhe, pas me kësh përdur edhe ujtë, se nga vyrë. Kryetari i komunës, Balimo Arremaj, tha se me gjithë angazhimin maksimal, kapacitetet që ka komuna janë të pamjaftueshme për të përballur me situatën e re të krijuar sot. Përveç shtëpia parë që kemë dhënë materiale, falë zotit që kemë dhënë në njerëz, momentalisht gjendjen e kemë kontroll, i kemi ekipin e zjarrfiks në çdo terren, së bashku me policinë, sot i kemë pas terren edhe ekipin e mamushës, që janë në terren i pashtë dhe një pikë ma poshtë, i jem të mundu me botë pa mundshme, unë apelet e shtetarë dhe pas kujdes, pëshinit është ka vërshua dhe pjesën e bjeshkës të zjarë, është problem me te kalu pa probleme. Nuk kem kapacitet, e vedhëm Suareka, nuk e ka asni kumun kapacitet, kemi 12 zjarrfiksa, zjarrfiksat përrejnë me 4 ndrime, ka 3, një do të menajnë bazë, një i gra kamion, një do të punu me zorë që është e pamushme me po. E përqova një porosi për mes ministrit, të kërë ministri Spaku, me na imunësue kontrat në BV për Spaku të imorëm ka 10 zjarrfiksa. Përveç Vranicit, zjarri ka kapluar fshatin Gjinoc, Studençan, Bukoshin, Reçanin dhe zonën industriale.